Shiko, unë jam bariu, në kuptimin në kryetari i grupit është bariu dhe të lutem të mbaroj. Dhe më thoni që unë nuk kam një njoftim, unë kam një njoftim që një koleg para të më sjelli me shkrim ose një komunikim deri të premten kam pasur komunikim të ditët javën e kaluar, sepse do ishim bashkë në një delegacion bashkë me kolege, dhe megjithatë secili ka vendimarrjen e vet. Por të mos harrojmë që ne kemi mandate përfaqësuese, unë e them shpesh, e them shpesh. Të gjithë ne, deputetët e Partisë Socialiste, jemi këtu sepse na kanë votuar votuesit e Partisë Socialiste. Dhe ua them shpesh kolegëve më të rinj, edhe atyre që nuk janë deputet, por kanë një mandat përfaqësimi të Partisë Socialiste. Të shkojnë ta provojnë një herë pa grushtin dhe trëndafilin si dalin. Ajo tha do vi në Tiranë me këmes dhe me kec edhe do i sfidoj. Po, Flasim për personazhe të cilët një pjesë janë të arrestuar dhe një pjesë janë denoncuar dhe për krime zgjedhore. Kam pasur një Nuk ju bën përshtypje, zoti Balla? Kam pasur një mik kaubojsin që erdhi atëherë këtu dhe pastaj iku dhe kur doli vetë e provoi se sa vota mori. Kështu që për mua, tash unë kam vite në këtë punë. Urdhëro. Një pyetje tjetër. Duke parë dy operacionet e fundit të prokurorisë së posaçme, ku prej kohësh në raporte ndërkombëtare Shqipëria është konsideruar si një lavatriçe e pastrimit të lekëve të drogës. Ndërkohë, kryeministri gjitha këto pretendime dhe shkrimet mediatike i ka cilësuar si pallavra. Pas këtyre dy operacioneve, ku të paktën 500 milionë euro janë sekuestruar dhe duket qartë infiltrimi i parave të pista në sektorin e ndërtimit. Ju si mazhorancë, zoti Balla, si ish ministri i Brendshëm, si kryetar i grupit parlamentar, a ndjeni ndonjë përgjegjësi për këtë situatë në këto vite? E para, të gjitha këto arritje të luftës kundër krimit të organizuar i kam paraqitur në Parlament Europian si sukseset Shqipërisë. Dhe nëse ka një prej shumë arsyeve të vendimit me 74% Parlament Europian, më shumë se çdo vend tjetër i rajonit në mbështetje të arsimit të Shqipërisë, është pikërisht këto rezultate. Por i dashur Klajdi, edhe kushdo tjetër, Shqipëria po e lufton krimin e organizuar. Shqipëria nuk është si thua ti, që e ka lavatriçe. Shqipëria është vendi më i bukur në Europë. Të lutem ta mbaroj. Po të lutem, Shqipëria është vendi më i bukur në Europë. Shqiptarët janë njerëz shumë punëtor. Shumica e shqiptarëve punojnë dhe jetojnë me djersën e ballit. Maskarenj dhe drur të shtrëmbur ka në çdo komb. Sa histori të tilla referohen çdo ditë në Policinë e Shtetit, në Guardia di Finanza e Italisë. Çdo ditë. Lutem, ne kemi punuar të dy së bashku kur unë isha ministri i Brendshëm. Të lutem. Dhe për shkak të e ndjek çdo ditë raportimet që bën në faqen e tij Facebook ministri i Brendshëm Piantedosi. Edhe po ta shikoni, ndiqeni edhe ju, ke çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë raportime të goditjes së ndërlidhjes mes sipërmarrës caktuar me, le të themi, edhe me fenomenet pastrimit para. Por 1 2 3 ndërtues nuk mund të bëjnë pis të gjithë ata ndërtues tjerë. Në Shqipëri ka burra e gra, kompani, njerëz të cilët e kanë nisur nga zero dhe punojnë me punë të ndershme. Nuk ka një ushtrim logjik. Të lutem, nuk mund të lutem. Ekonominë duke normale sepse Shko, shko, shko. Kjo që po them është paralajmëruar prej vitesh. Ajo Adam Smithi, që është themeluesi i doktrinës të kapitalizmit, e ka thënë shumë qartë që çështja e çmimeve është paracaktim që vjen mes ekuacionit kërkesë ofertë. Dhe sa kohë që ka një kërkesë në rritje për të blerë apartamente dhe ju harroni një element. Një prej arsyeve të rritjes së çmimeve në Shqipëri është dhe fakt që shumë qytetarë të huaj po blen apartamente në Shqipëri. Dhe ky është një fakt. Por ndërkohë ju lutem, dhe ju keni një detyrë. Domethënë heroike. Nuk duhet bërë pis Shqipëria, se t'ju them të drejtën jam ndjerë shumë i fyer, një koleg eurodeputet belg më vuri para një do ja çoj një revistë belge, e cila në faqe të parë flamurin tonë kuqezi e kishte bërë zhgabën tonë e kishte bërë të bardhë për shkak të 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 le të themi të një pisllëku për të identifikuar shqiptarët me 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 veprat kriminale. Tani çdo çdo në çdo komb Italia ka historinë e vet me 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 grupet kriminale. Çdo vend ka historinë e vet. Por në ka një vend dhe këtu Spaku meriton meriton një duartrokitje, meriton një falënderim. Në ka një vend ku në kohë kaq shkurtër, që nga ngritja e prokurorisë së posaçme në 2019, ë, kur filloi mandati i parë. Spaku po, Të lutem. Ju ndjeni përgjegjësi. Po Spaku është pjesë e shtetit shqiptar tash. Po, jo, po, ju- Spaku është i Shqipërisë, Shqipërisë, Spaku, ju në 13 Spaku, po të lutem, Ndjeni ju një po, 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 sepse sepse jo përkundër, jo unë nuk ndjej, jo, jo, unë nuk ndjej përgjegjësi, unë ndjej krenari, se po mos ishte Partia Socialiste nuk do ekzistonte Spaku. Po, nuk do ekzistonin Dhe duhet ta dinë dhe gjithë dhe gjithë qytetarët shqiptarë dinë se sikur këtu ke kjo godina këtu, mos jetë Partia Socialiste shumicë, nesër e shkrin Spaku. Flasim pak për Partinë Socialiste. Po. Dua të kuptojmë çfarë po ndodh me për sa përket Neomalësores. A ka një përplasje të PS-s në Shkodër? A ju e keni bërë një analizë pse ajo ka marrë një vendim të tillë në mënyrë të papritur? O Fiorella, po pse me, me të vërtetë mendon që unë do të bëj analizë që një deputete e re e cila pa qenë anëtare e Partisë Socialiste, u ftua të jetë pjesë e ekipeve tona, një ditë një ditë bukur, pasi u mori dhe medaljen e falenderimin 35 vjetorin e partisë, tha që ë ë unë s'du të vi më në punë. Tash çfarë duhet bëjmë, çfarë analize do të bëjmë për këtë? E mirë, kam dhe pyetje tjetër që e pason. Edi Rama ka bërë gabim që i ka vendosur në lista të mbyllura apo në krye të listës disa njerëz pa angazhim apo në pa në Edi Rama, apo të rinj të cilët nuk kanë kontribut në PS? Edi Rama ka shumë merita. Dhe një ndër meritat themelore të Edi Ramës, se tashi këtu duhet i themi ca gjëra, është që kam, i kam mbajtur dyert e Partisë Socialiste të hapura edhe për kontribute. I kam dëgjuar shumë edhe ndonjë koleg që thotë shiko se është bërë gabim që një njeri që pa qenë anëtar i Partisë Socialiste vjen të bëhet deputet. Por mos harroni një element thelbësor. Ne kemi thënë prej vitit 2017 pasi i i i zbuam anëtarët e koalicionit të qeverisë në cilin bënim pjesë, ndërtuam një raport me qytetarë. Pra, ndërtuam një koalicion me qytetarë. Prej 2017-ës ne nuk kemi bërë asnjë aleancë me asnjë forcë tjetër politike, por qeverisim vetëm. Kemi fituar vetëm dhe qeverisim vetëm. Dhe këtë aleancë e kemi lexuar edhe si një instrument ku ftohen të bëhen pjesë edhe ata që nuk janë pjesë të anëtarë të Partisë Socialiste. Ë? Kështu që ky është argumenti im. Pra, zonja në fjalë, shifni që sa qesharak që Ti je rregull apo? Ti je Hajde mika. Jo, jo, po, jo, po na filmon tu që ne ju keni po harxhoni kaq shumë kohë këtu dhe ai po pret atje që pret radhën. Urdhëro. Po. Tani, me që ajo nuk ka bërë një shkresë zyrtare për të larguar, që thoni vetëm në rrjetet sociale ka bërë, ju pse nuk merr një veprim për ta larguar nga grupi? Po prit po është vetë për ashtu, ha? Jo, po duhet një veprim zyrtar. E para është, e veprimi zyrtar është tani ju e dini që në rregulloren e Kuvendit, edhe në rregulloren e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, njerëzit duhet të të njoftojnë zyrtarisht. Tani ku di unë që s'i kanë vjedh Facebookun zonjës për sot? Në telefon nuk keni folur, s'keni arritur komunikoj fare? E kam t'ju them të drejtën. Jo më të unë jam unë. Unë e kam marrë në telefon, nuk ma ka hapur. E kam marrë aty, kam parë atë lajm, e kam marrë në telefon, kaq. Tashi A ka njerëz të tjerë brenda grupit parlamentar që janë po kaq kritik sa tashmë është bërë ndaj qeverisjes, ndaj mazhorancës, sa ajo tha që mua ma kanë vjedhur mandatin deputetit për 10 muaj, tani do jetë imi. Në faktin, jo vetëm për mandatin, jo vetëm për atë. A ka deputetë të cilët janë kritik brenda grupit parlamentar? Për këtë, për këtë nuk jap më asnjë Ka aq shumë gjëra për të folur. Tani sa i përket shpirtit Kjo është e rëndësishme pasi kjo s'ka ndodhur në Partinë Socialiste prej vitesh tash, edhe duket një gjë e re. Çdo gjë. E para është që kritik, kritiku më i madh për problematikat tona të brendshme, të mënyrës qeverisjes, nëse doni, të arrogancës së drejtorëve apo çdo pushtetari tjetër Partisë Socialiste është Edi Rama. Nuk ke një kongres Partisë Socialiste në tonë 2013, nga 2013 në këtej, që Edi Rama të mos jetë kritikuesi kryesor i këtyre fenomeneve. Edhe unë e kam bërë një gjë të tillë dhe shumë kolegë tjerë tjerë e bëjnë një gjë të tillë. Sepse vetë kritika ose shpirti i vetëkorrigjimit është një prej dimensioneve themelore në partinë tonë. Dhe arsyeja pse jemi sot partia më e madhe, edhe sot, edhe në sondazhin e, e, e këtyre ditëve, Partia Socialiste është me diferencë partia më e madhe në Shqipëri, është pikërisht se shqiptarët e dinë fare mirë. A i merrni sërish 83 mandate me këtë sondazh? Në 2029-ën. Jo, me këtë sondazh që keni bërë. Të fundit. Të fundit. Ndoshta edhe pak më shumë. Sepse ua thash aty, e dëgjuat çfarë ju thash në në foltore dhe i dhimti shumë Saliut. E dini çfarë thash? Ë ky moment ë ndodhi për shumë arsye. Por ka një fitore e ka arritur protesta. Që është? Dhe fitorja më e madhe që arriti protesta është që i mori sheshin Saliut. Ja mori sheshin Saliut sepse ishte një turp. Mori dhe Partisë Socialiste. Ju dilni dilni dot ju zoti Balla dhe kryeministri aty në shesh tani? Dëgjo, mua më pëlqen shumë sepse në fakt m'u mbyll një rubrikë dhe m'u hap një tjetër në Facebook, se m'u mbyll rubrika e krushqve. Para ca ditësh të punonte kamera për krushqit e tjerë. Jo, jo, shiko, e para është ty s'të lejohet të të bësh komente se thyen statutin. Por të lutem. Por jam i lirë. Ça i lirë. Nëse. Por por e vërteta është që fitorja ka arritur protesta. Edhe unë do ju ftoja ju t'ja bëni pyetjen Saliut, i thoni, dëgjo, Zoti Balla të bëri një sfidë, të tha kur do dalësh një xhiro nga Nuk e duan zotin Berisha, as zotin Rama. Po ju zoti Balla, o zoti Balla, po ju kur do dilni një xhiro në shesh bashkë me kryeministrin të Unë jam kundër protestës. Ja, ja, shkon. Tashi, e para është unë jam kundër protestës sepse protesta ka humbur arsyen pse filloi. Pra, nëse mbani mend, në ditën e parë të dytë. Ju mendoni që protesta është vetëm për flamingot? Jo, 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 shko, prote, protesta, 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 protesta lindi për një çështje. Ajo çështje ka rënë. Pra, sepse e para s'ka ndërtim aty, s'ka rrethim, s'ka asgjë. Ai qytetari që tërhoqi zvarrë nuk ka rënë. Ai ai që e tërhoqi zvarrë është në burg. Po pra, po pra, tani, okay, atë si se ke janë dhe këto goca aty të bën të them ndonjë llaf tash. Unë po them që se po na vjen gonxhej. Ë kemi punë. Ë jo jo, biza tash. Kështu që në këtë këndvështrim mendoj që ne kemi të drejtë. Pra, ë ne jemi këtu, ky është pozicioni jonë. Do, pse them, sepse ju thoni që protesta nuk e do zotin Berisha, ë? Edhe pra, zotin Rama. E, patjetër, zotin Rama. Dhe ndërkohë, punonjësit e syrit, meqë jemi këtu, apo deputetët e Partisë Demokratike i ke te po, protesta. Po. Janë dy gjëra që nuk shkojnë. Po ato ndoshta nuk e edhe Greta sa ka i çerek ora, se vetëm ti ke fat. Urdhëro. S'ka pyetje. A, s'kishe pyetje Greta. Zoti Balla, po. ju pëlqen ose e konfirmoni që ju bën pjesë të aleancës se ata thonë Rama Berisha janë bashkë, jemi në aleancë. Si? Protestuesit. Urdhëro edhe një herë? Protestuesit thonë që Rama Berisha janë bashkë. Ju pëlqen aleanca që ju kanë veshur aty? Tani ju thash diçka uh, sot aty në seancë, se thonë protestuesit thonë Berisha në burg. Ë? Patjetër. Po, një po prej kërkesave. Një prej kërkesave. Dhe ë ë keni këtu, keni këtu, po nuk jam dakord pra, keni këtu një njeri që ë, me firmë, jo si Nesti Angoni, po me firmë ka firmosur një kallëzim penal, kam firmosur disa në fakt, të jem korrekt. Po gjyq kishit harru. Po, o, ti, ti e para si shatë. Unë në gjyq kam thënë i qëndroj kallëzimit tim. Për elemente të caktuara të dhëndrit Saliut, nuk mbaj mend se s'më intereson. Por unë i qëndroj atij kallëzimi. Dhe në bazë të atij kallëzimi, Saliu ka qëndruar të paktën deri më tani në arrest shtëpie një vit dhe është nën akuzë për korrupsion. E kam kallëzuar unë. Zotëri. Dhe kështu që në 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 këtë këndvështrim, gjëja që më duhet më duket qesharake është që një parti politike, shiko, konsekuenca është një prej elementëve thelbësor të një partie politike. Kur një parti politike ditën e parë të protestës akuzon kundërshtarin, pra qeverinë dhe i thotë që organizatori i protestave është Edi Rama. Ka thënë kështu apo jo? Kështu ka thënë në konferencë për shtyp. Në ditën e 5, në ditën e 5 thotë që. një qëndrim tjetër, në ditën e 15 del në kuvend, në foltore të kuvendit dhe thotë vij këtu në emër të protestuesve. He, falni. Po atë thotë çunat e ri dhe gocat e reja e marrin e shoh nuk e pelikanin kaçurrel t'u duket si flamingo? Ja. Ka dallim të madh mes pelikanit kaçurrel dhe dhe mes flamingove. Kështu që kjo është diferenca. Faleminderit. Are se le namë. Tu rrite u ashtu po ashtu. Taulant.